Rreth 13.000 refugjat ukrainas kanë hyrë në Serbi gjatë muajit të fundit, por vetëm 3.500 prej tyre kanë vendosur të qëndrojnë. Në koordinim me Bashkimin Evropian, Serbia i ka siguruar një status të veçantë njerëzve që largohen luftës në Ukrainë. Për një vit ata do t'i gëzojnë të njëjtave të drejta si qytetarët serb. Olga është një refugjate nga Mariupol. Ajo po udhëton me vajzën e saj. Para se të arrinin në Serbi, atyre ju desh të qëndroni në vende të ndryshme për një muaj. Mariupol është i shkatruar, shumë njerëz kanë humbur jetën, shtëpitë janë rrafshuar. Të jetosh atje është e pamundur. Aleksandër ka në plan të qëndrojë në Serbi. Unë do shkoj në Novi Sad. Keni mish apo të afërm atje? Po, kam një shok dhe aktualisht nusja ime ndodhet atje. Si është situata në Kiev? Si ishte kur ju larguat? Shumë situate paqëndrueshme, mund të dëgjosh bombardimet çdo ditë, ishte e frikshme. Në momentin që hynë në Serbi, personat që vinë nga Ukraina marrin informacionet e para në komisariat për refugjatët, të cilët për një muaj janë të hapura 24 orë në ditë. Ne informojmë njerëzit që vinë nga Ukraina që ata gëzojnë një status të përkohshëm mbrojtjeje në Serbi. Kjo do të thotë që ata kanë të njëjtat të drejta që kanë qytetarët serb. Ky është një dokument me të gjitha informacionet që mund të kenë nevojë refugjatët që qëndrojnë në Serbi dhe nuk kanë se ku të shkojnë. Ka informacion në dy gjuhë, anglisht dhe ukrainisht. Nëse ata nuk kanë ku të shkojnë, ata çohen në qendrën për refugjatët në jug të Serbisë. Që nga 18 mars, si të gjithë refugjatët nga Ukraina kanë të drejtën e kujdesit shëndetësor, të drejtën të punësohen ose të shkollohen në Serbi.